Rita Ora prej pak kohësh është vendosur në Australi për shkak të punës së saj, së bashku me disa emra të njohur të muzikës si Keith Urban, Jessica Mumboy dhe Guy Sebastian. Rita do të jetë pjesë e jurisë së spektaklit The Voice në Australi. Tashmë ajo po jeton në hotelin më të shtrenjtë të Sydney me motrën e saj dhe menaxherin e muzikës Elena Ora, derisa Chanel 7 të gjejë një vend të përshtatshëm për të strehuar ato për muajt e ardhshëm gjatë qëndrimit të tyre në Australi. Ndërkohë së fundmi, Rita ka ndarë në rrjetet sociale disa foto të shkrepura rastësisht në celularin e saj qëndrimit në Sydney. Në imazhet e publikuara, dietereza ajo është djegur në pjesën e krahërorit nga ekspozimi i tepërt në diell. E para që e vuri re këtë detaj ishte nëna e saj, Vera Ora, që i ka lënë Ritës një koment me recetën alla shqiptare. Ajo e ka këshilluar të bijën që të lyhet me kos dhe komentin e saj, sigurisht që ja ka lënë në shqip. Rita pita, lyhu pak me kos, se koke djeg, i shkruan e ëma këngëtares në koment. E pas herë Vera i shkruan Ritës të tilla komente në postime dhe gjithmonë ka tërhequr vëmendjen e fansave shqiptar.